Dëm total prej 170.000 denar ka raportuar AA 45 vjeçar pas vjedhjes nga disa persona të panjohur që kanë kryer dje në banesën e tij në rrugën Ilindenska të Tetovës, informoi sot zëdhënësi i policisë së Tetovës Marian Josifovski. Sipas raportimit të AA, të panjohurit kanë shfrytzuar rastin e mungesës së familjarëve në banesë dhe në periudhën në mes orës 15 dhe 16. Me forcë kanë hapur derën e përparme dhe pas shumë kërkimeve nga një sirtar në tavolinën në salon kanë arritur të marrin një iPhone 5. Ndërsa nga një gjaket kanë marrë me vete disa pjesë të bizhuterive, ari të grave me vlerë 2200 euro, portofolin dhe 300 euro të vendosur në një zarf. Pa u vënë re nga askush, hajdutët kanë ikur nga banesa në drejtim të panjohur. AA pas kthimit në shtëpi ka vlerësuar se dëmi i përgjithshëm nga vjedhja është rreth 170.000 denar dhe më pas rastin e ka raportuar në polici. Njësia e policisë së Tetovës kanë kryer inspektimin dhe janë duke punuar për të përcaktuar identitetin e kryerësve dhe çdo gjë tjetër lidhur me vjedhjen e raportuar.